Ervin, të përshëndes, në lidhje me Gzim Çelën, i arrestuar në kuadër të operacionit Flak në Det, sot gjykata e posaçme ka caktuar masën arrestit me burg. Më thuaj pak, çfarë ka deklaruar ai gjatë seancës dhe çfarë, cilat kanë qenë pretendimet e avokatit? Në fakt, gjatë seancës me dyert të mbyllur në gjykatën e posaçme, Gzim Çela nuk ka pranuar që të jap asnjë sqarim duke kyçur kështu gojën para togave të zeza, ndërsa këta të fundit kanë caktuar masën e sigurisë së arrestit në burg për Gzim Çelën, i cili njohet ndryshe edhe si baroni i drogës, i arrestuar disa muaj më parë në shtetin e Kosovës. Ndërkohë, për sa i përket avokatit të Gzim Çelës, ai ka kërkuar një masë më të butë sigurie nga gjykata e posaçme, duke kërkuar që Gzim Çela të lihet në masën e sigurisë së arrestit në shtëpi për shkak pra me argumentat se sipas avokatit, por edhe sipas Gzim Çelës, nuk ka prova nga prokuroria e posaçme dhe prokurorët e posaçmën që e implikojnë në operacionin Flak në Det, ku pra u caktua edhe masa e sigurisë në drejtim të Gzim Çelës, pra ajo e arrestit në shtëpi sipas avokatit nuk ka pasur asnjë provë që e implikojnë dhe në këtë mënyrë ka kërkuar një masë më të butë sigurie si ajo arrestit në shtëpi. Megjithatë, argumentet dhe kërkesa e avokatit të Gzim Çelës nuk është miratuar pasi togat e zeza dhe sipas hetimeve të prokurorisë së posaçme janë të mbindur se Gzim Çela është edhe kryesuesi, pra kreu i grupit kriminal që u godit në gushtin e vitit 2023 në operacionin e quajtur Flak në Det, ku e sekuestruan disa 10 lëndë narkotike e cila do të shkëmbehej me lëndë kokainë në Det të hapur dhe më pas do të shitej. Kujtojmë se Gzim Çela, pra një emër i njohur për drejtsinë shqiptare, u ekstradua një ditë më parë nga Kosova, ku atje fshihej në një identitet të rrem, ndërsa për Gzim Çelën është në fuqi edhe një dënim kundrejt tij pikërisht për trafikun e lëndëve narkotike në vitin 2015, që gjykata e apelit për krime të rënda në atë kohë e ka dënuar me 10 vite e 8 muaj burgim, pra pikërisht këtë personazh. Kujtojmë që në operacionin Flak në Det, ku i përfshirë të paktën sipas prokurorisë së posaçme dhe hetimeve që janë kryer aty, Gzim Çela drejton dhe grupin kriminal, ku në fakt në atë kohë u arrestua edhe shefi komisariatit të Kurbinit, Dritan Medaj, por edhe personat të tjerë që bënin pjesë në këtë grup kriminal që akuzohen për trafik të lëndve të mëdha të sasizve, pra të mëdha të lëndve narkotike që do të shkombej me kokainë në Det. Ervin, në i moment që avokati i mbrojtës pretendon se organet kompetente nuk kanë prova të mjaftueshme për ta vajtur në burg dhe ai ka kërkuar arrest shtëpie, po nga ana tjetër, cilat janë provat që implikojnë Gzim Çelën në këto vepra? Të paktën sipas hetimeve që janë kryer nga prokuroria e posaçme pikërisht për operacionin Flak në Det që u bë në gusht të vitit 2023, sipas tyre Gzim Çela është edhe kreu i këtij grupi, pasi edhe në atë kohë në mungesë ai është akuzuar të paktën sipas prokurorisë së posaçme për 3 vepra penale, është ajo e trafikut të narkotikëve e kryer në formën e grupit të strukturuar kriminal. Akuza e dytë është e ngritur pikërisht nga prokuroria e posaçme për grup të strukturuar kriminal dhe akuza e tretë pikërisht pra e dhënë në atë kohë në mungesë për Gzim Çelën, ku caktuar edhe masa arrestit me burg, është akuza e tretë e kryereve të veprave penale në kuadër të grupit kriminal, pra pikërisht sipas prokurorisë së posaçme ka prova të mjaftueshme që e implikojnë Gzim Çelën në trafikun e lëndëve narkotike, madje duke cilësuar edhe si kreun e grupit ku u godit pra në operacionin Flak në Det të ndodhur në gushtin e vitit 2023. Ervin, faleminderit për raportimin lidhje me këtë çështje.